Mirë, ka edhe një shqetësim tjetër që provokohet përgjithsisht nga valet e migratore, por edhe qasjet e tjera që është rritja e ekstremit, e partive ekstremiste, qoftë majta, qoftë të djatha, që janë kundër emigracionit, por edhe kundër politikave të përbashkëta europiane. Sa po ndikon, sa po e përdorin këto parti këtë situatë me emigrimin? Dhe çfarë mund të ndodhë në zgjedhje? Atëherë, zgjedhjet më të afërta janë zgjedhjet europiane që do të jenë pranverën e vitit tjetër. Do të thonë, jemi shumë afër. Partitë e ekstremit djatë, do të thonë, kanë rritje të ndjeshme në bëthuaj gjithë Europën. Shikoni sa interesante është. Partia AFD, partia gjermane e ekstremit djatë, sot në sondazhe renditet mbi partinë e kancelarit Scholz dhe mbi partinë kryesore të koalicionit qeverisës që janë ekologjistët. Në kemi Spanjën, ku fenomeni i djathtë pothuaj më parë nuk ka ekzistuar, tashmë kemi partinë Fox, e cila ka një rritje të ndjeshme. Për të theksuar është fakti se kjo parti ka lindur në jug të Spanjës, e cila është edhe zona që përballet e para me emigracionin nga Maroku. Atëherë, për të shfrytzuar apo jo këtë situatë, mjaftojmë të shikojmë veprimet e dy eksponentëve shumë të rëndësishëm të ekstremit të djathtë francez. Kemi do të thëmë presidentin e partisë Rassemblement National, që është partia e të famshmes Marine Le Pen, dhe kemi kryetarën kreun e listës së partisë Erik Zemur, Marion Maréchal, të dy këta eksponentë rëndësishëm të ekstremit të djathtë francez, shkuan në Itali dhe në Lampedusa për të ndjekur nga afër situatën, natyrisht për të bërë deklarata politike, cilat do të përdoren për fushat. Në më thënë, në këtë zgjedhje të ardhshme që janë shumë afër europiane, tema emigracionit do tjetë një ndër temat kryesore. Në demadje, ka dhe shifra shumë interesante. Një sondazh i fundit të regon se 74% e popullit francez, 74% nuk i pranon i quen përpranueshme politika dhe presidentit Macron për emigracionit. Në më thëmë, kjo do tjetë vërtet një temë shumë nxehtë dhe mund tjetë një temë e cila mund bëhet shkak për një përmbysje të situatës politike brenda bashkimit e Europian. Sepse duhet të thonë, Esmeralda, kjo që pëndodhë me emigracionin e bënd të vështirë, unë nuk i kundërshtoj do të mësot argumentat e ekstremit djafë. Ja të marim shëmbull disa shifra. Të gjitha parashikimet thonë se deri në vitin 2050, popullësia afrikane do tjetë dyfishuar, të më thëmë nga 1.2 miliard që është sot, do tjetë 2.4 miliard. Dhe me këto flukse, emigracioni, ku po shtojnë? A ka kapacitet e Europa për të bërë pjesaj janë mira, qindra mira njëra, zë më thënë janë flukse që vazhdojnë. Ekstremi djatë, natyrisht, e shpjegon të edhe me... Unë do të citoj, do me thënë, zotin Jordan Bardella, i cili është presidenti i partisë Marine Le Pen, i cili thotë se tani shumë francezë nuk e njohin më qytetin e tyre, ku kanë lindur, janë rritur dhe kanë jetuar, nuk njohin më lagjet e tyre. Në drejt Francës, po vinë njerëz, thotë zoti Bardella, të cilët kanë një kulturë tjetër, flasin gjuhë tjera dhe nuk dajnë vlera tonë. Natyrisht, do me thënë, nuk thuan të roqë, po këtu kemi të bëhë me probleme, do me thënë, kulturore, por edhe fetare, po qoftë edhe probleme rase. Do me thënë, simbes argumenteve të ekstremit djatë, në qoftë se do të vazhdojmë kështu në një tarnë të afër, kontinenti europian, do me thënë, do të ketë humbur identitetin e ti, për të mosur në detaj, do me thënë, se cili është kjo identitet. E kuptoj. Albi, falenderoj shumë që ishe me ne. Falenderoj për ftesën.